Ylli shqiptar Florian Marku u ngjit nga dyshimia për të fituar me vendim të gjyqtarit në Miguel Para në ndeshjen e tij në Tiranë. Marku, i cili ka qëndruar në Mbretërinë e Bashkuar gjatë gjithë karrierës së tij profesionale, ka thënë shpesh se ishte një ëndër e tij ta bënte një ndeshje boksi në shtëpi, dhe atë doli me mirë shqiptar për ta parë në stadiumin e Air Albania. Dolit ishte një natë vështirë, pasi u prerë dhe u rrëzuar rënd, për parë se të dilte fitimtar për të marrë një rrip të vogël WBC në proces. 29-vjeçari Peshë Selet, i cili renditet në vendin e 13 nga IBF, e zgjeri rekordin e tij të pamposhër në 13 ndeshje, ku përfshihet edhe një barazim. Në një hapje të ngushtë, Marku shkoi përpara, por para ishte më i ngarkuari. Gjërat u ngrohën në raundin e dytë, pasi Marku duke të qëndronte në këmbë dhe të bënte tregtim me meksikanin, i cili u detyrua të hapej me të dyja duar. Ishte një ndeshje e mirë, bërë disa gabime dhe e bëra më të vështirë se sa ishte, tha Marku. Shpresë lokale Amarildo Vraja ka lënë një mbrëmje terri teksa u rrëzuan në vetëm 40 sekonda nga bullgari Borislav Velev në mbështetjen kryesore. Në një përplasje të peshëve super të pamposhtura për një rrip të vogël të WBC Youth, Velev erdhi më një herë pas vrajës në kombanën e hapjes dhe 21 vjeçari thjesht nuk mundi ta mbante atë. I bllokuar në një goditje nga këndi, Velev ia doli me dy të djathta të rënda, e dyta për të cilëve dukej se e rrëzoi atë, dhe arbitri Massimo Barovecchio u shkoi drejt tipit pikërisht në momentin që Velev zbarkoi në të djathtën e fundit. Ai qëndroi pa ndjenjë në dyshemë për rreth 5 minuta, para sa monitor ngrihen në këmbë.